Pas një rritje prej 2.3 lekësh në fillim të javës, euro ju rikthye për sëri rënjes, teksa këtë të njëjtë kursi zyrtar i Bankës së Shqipërisë e fikson në vlerën e 112.38 lekëve. Si pas ekspertëve të tregjeve, forcimi i monedës vendase pas zgjedhjeve vendore është shkaktuar më së shumti nga faktor psikologjik. Mund të jetë shkaktuar edhe nga ky element, pra nga elementi psikologjik ose faktori psikologjik, nëse pritshmërit nga aktorët dhe pjesëmarrësit në treg për ditën e sotme ose të nesërme janë që euro mund vazhdoj të forcohet, atëherë unë nuk kam pse të ekzekutoj transakcione tani, pasi mund të vazhdoj të pres dhe ca ditë më shumë, derisa euro të forcohet akoma dhe më shumë, dhe pastaj të shkoj me likuiditetet e mia në treg. Alibia e përdorimit të fondeve në monedhë të huaj për financim të zgjedhjeve nuk ekziston si pas ekspertit Meka, por mund të jetë shkaktuar nga operator të tregut. Disa individ, persona ose aktor në treg kanë marrë informacion para prak për lëvizet të mëdha ose për një kërkes të madhe valutës në ditët që vinë, pra kryesisht në javën që jemi aktuale, pra kryesisht nga operator të mëdhenj ekonomik, pra nuk po na shtohet mundësia që edhe nga qeveria, jo se qeveria kanë nxjerrë këtë informacion, po njerëz që kanë këtë informacion mund ta kenë përdorur. Sipas ekspertit të ekonomisë Aldo Merkoçi, fluksi i turistëve të huaj do të ndikojë në zhvlerësimin e mëtejshëm të euros në tremujorin e ardhshëm. Ka krijuar një mjaftueshëm presion të prurjes së euros në ekonominë tonë dhe respektivisht dhe forcimin e lekut, duke qenë se kërkohej më shumë lek pikërisht nga këto turistë. Nuk mendoj që do të arrijë nivelin historik 1:1, por mendoj që presioni do të jetë mjaftueshëm dhe do të kemi një forcim të tejshëm të përkohshëm të lekut. Dy ditë para zgjedhjeve, euro preku vlerën e 110.6 lekëve, duke u përkthyer në humbje në disa sektore eksportues të ekonomisë. Sipas ekspertit Merkoçi, Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Financave duhet të ndërhyjnë në normën bazë të lekut dhe blerjen e obligacioneve për të mbajtur një ekuilibër.